Yes, and welcome back në kanalin të unë. Qysh për shenë Flenti është këtë? Jash lojës. Unë e moderatori kësë e rohës. Po, në videon e fundin dikim po kush më gjema mjerë burja apo nona, sa të kina me lujt kush më gjema mjerë boba apo nona. Opa, nona, masha. Jo se dihet. Kjo është boba i tines për kënd... Po, ka, e kanë po më këtë? Po, e kanë po atë e kërë... I po dhe brejkën e kanë po këtë. Edhe moment ashtë e kanë po. Edhe që është interesant, unë si di pytjet, Flori ti ko me qitë pytjet. Unë qa më bjenë shashtë menë ku me qitë. Hajde, po. Unë si di pytjet. Pytje e por. Po, hajtë. Okay. Ajë gutët ashtë të mimë. Hajte. Qëfar rrët kupe ko tina? Aty ja, mobi ka qitë ja. Ja, ja, mobi ka prejka. Shqip që e bjen. Jim ke pori. Binja këte. Bravo, një më të. Bobi e pari pike. Pse po më nënë t'jaq gatë, vish prejke një erë. Po kështë prej nga në barë. Jo. Cilla është ngjyra me preferume e tines? Asë të din. Kushe. Jo. Bravo, me drejt është kushe. Me drejt po, se vishë e kora më është. A, i, a, i. Qa me dhvot është, jone, tja ka të da me upë qështë. Dhe që do të, që do të për e lullet? Jo, jo, jo. Hajde, hajde. Pytja e tretë. Qka është puna që jako tina më shumë t'i mërzi, për shemë kërë bon një burë, si bova vetë ose one, qa është një punë që ti jako fort mërzi e ko? Di one. One s'po di. One s'po di. Për qatë punë një thonë nuk fulli mo. Si ka fulli mo? Nuk fulli mo? I këtë thonë bove së nuk fulli mo që vazhdo. A i fëzuk të është ka? Jo, jo. Jo, arë. Oj, mam. Shës po e din. Shuj. Prekja. Ki kalzon ti në bile. Shkajon. Po e njësaj dhjo të në bashkën. A shkajon të ua. A i këtë në të është? Shuj, ka dole një për jetë. Rejt. Non. A, e di. Ha, do honi. Me për cikore. Do honi në preka. Jo, mo e ke. Do honi në cikore. Qka është puna që tina e ko mas shumë t'i mërzi të nonëret? Një punë, po. Që s'pe qenë një që atëm? Që që në një? Fash mos po e din kjo? Apo e din ti? Po, në tonë e din. Në tonë e din, da. Që që të dy ju? Në tonë e din. Në tonë e ti, po s'pe fulli. S'pe fulli. Hajt, fol. Nuk e di kur. E din, e din, for me. Në moj? Shte din qa po lejt, mu së paracetat kështu? Ma të hojnë jo. Mu së paracetin? Si e ka? Kjo është perfekt normal, po është... Qës më pëqen? Kjo është ka? Kursin. A si vanuat ati shka është ta? Shtresin që ta bon dy. Kjo mua? Aha, aha. Kështu e shtres me zi. Aha. Ja, kësim bërë shtres. Oke. Ja. Pytja tjetër. Oke. Cili është vendi që ju ndërën tina mas shumë t'i me shku? Krejt botën. Krejt botën? Ha? është një vend që i pëlqen e kse me shku. Edhe pjollon një ide të modhe. Jon 51 shtetën të vend. Në Amerika? Po ish... Po në Amerika në djetë. Gje edhe në Amerikë, po ku në Amerikë? është Ishull. Ishull, po. Okej. Që e mas shumë s'me me thonë. Shumë more... Të shtërman, që asë, a në shënë përfej ma shku pojnë? Ata... Pret. Ku kërë Florioni? Jo, nuk është ajo arë, ju është? Ajo është, jashtë Amerikit, po në gji në Amerikë. Në Amerikë, jo së t'i kur... Qërë se dene dhe... E të në tashme t'ka vëzhu e të në kime ditë. Po ta është dhe... Oshë një rënë, që i mund është shumë me dojnë me surf me bodo me thonë. I kanë do lula në fëmë. Me nëjë tash, me të nëjë. I kanë do lula se në qofë që të asila nëjë. Ose do një pizza ku janë në qofështu. Po, tash e ta denë që. Pizza me shkon me ananas edhe me shinken. E gjoni janë qatë pizza. Ma shumë sujtë. E gjoni qatë janë qatë pizza. Jo, përshë më mirë në dhe. Me shërë në të rëmë. Ananas edhe këse janë, që shukua e rëmë. Margarita janë. Po, bravo, po, ishë farë. Qatë pizza janë, po thë. Jam hukë. 5. Që e shpa, pikon të një dhe? Hë, veç hë. 2 ore e në gjenë. Ah, Hawaii. Bravo. Jo, asë kështë e ka. Po, e ka t'i që t'a fërë. Si një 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 një
tri meni jo. Ajde tjetër? Po. Tashti, pyetja tjetër. Po. Cili qytet krejt botën i pëlqen tjetë mas shumë ti? London. Po të mjo. Po të mjo. Bravo. A thash por, e? A thash, atë në fundit me Florentin, thash... Pëlqim më shumë që ka pëlqim në London. London, London. Tash në majtë që më pëlqen e lajtë qaj qytet ma shumë ti. Po të mjo. I bojna edhe tri pyjtë i bojnë. Ma shumë... Nuk o mund. Jo, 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 jo. Pytele, qëfar numrit kome se po t'i në? 39. Bravo, a mu pjallu? Une. Po, mu me ka frek, bravo. Ne, a dhe sot pjallu. 42. Hajde, 42. Cila është firma, ose cila është... Pikrej që marrujnë dhe më thonë tesha e sene. Cilën, mos me po të të me zgjith, cilën e kështë vejshë gjithë? Tina, cilën firma? Po. Qa ta se di? Asu në së di, valoj. Ja, e din, që të dhe me thonë, mos e mund kërkun të Vesh ato që i kohë... Aha. Jo firmë tjesha, po qëtore përshemë? Qëtore... Do më thonë... Sara. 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 Sara shune. Sara kështë thaj pore? Mami ka fejkë. Unë këtë thaj pore. Unë këtë ka thonë mune. Për në me akon, vazhdojnë me. Unë e fërë për. E pëse si shka prejkë, bro? Du me prejkë, e kështë kërë. Ja, ju në laudhë edita. Boras. Boras. Edhe kohë një pyte. Qëse dhem o kuj loja, dhe më kohë për nekë me Homer... Ja, ja. Da, dënjem. Kështë e kam të Ani. Dënjem. Oho. Dënjem. Sim. Jo, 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 pa. Ani Djeks. Ani Djeks nuk ka. Një Luk Djeks. A shumë Djeks? Po, po, shumë Djeks është. Nësë më mirë që... Me Djeks nuk e të shako problem të kje. Këmë dhëtë me Djeks nuk e o. Cila pun e bon tinen mas shpejti nervos kër bojnë dhe personat që shtë? Dë persona. E kohë me njëherë, bohet... Po ne? Po. Kër dë persona bojnë të shka? Po, 2-3 persona, kër jam me ty një dhome, se ti shtret, dikur me ata... Me qa më në të nervozu mas shpejtë? Po të folin, me hendi? A ti është ashtë të nabit? Ta është të jine kohë. A ti shumë shpejtë? Jo, nështë ka falë që ka hupë. Po, persona? Po, ti ba... Nësa i që të... Këtë hanë? Jo. Li, a ti në ide, apetin? Ku të hanë nërveti, ku të... Po në i thash ato, po të t'jo. Oshtë puna që kur janë isi me duhe. Me duhe, me prejtë. O, ato ako më dhone. Qa po më qaj ku të njësë me duhe. Të kaj e qashtë. A ti shumë shpejt? E ki prejtë shumë shpejt. A këto asë një ose ka ditë, asë një ose? Jo, asë një, po përfundoj, ta shko otër me tri. Kus ka fitu? Ka fitu lirimi. Do më thonë, dy herë, që dy herë ka u Remzia në video kushenje ti në mamë. Ta është ka më ngërë dhe Djeks? E ta është nuk mërësh me thonë, nuk mërësh me thonë që ti ka qitë pytje të qonë ta këne janë e. Mamë e ka probleme së bobi ma shpeti ka prek. Kjo më nëtë gatë. Dytë pytje i dytë se prek ka heqën. Ta është ti në zble putësim të mi. E ha një lukë dhe atë sërë s'ka probleme. Shko me e një lukë dhe atë. Ta është duhet më prangu. Qësa shumë bërë që mërë? Pa, pa që donë, unë është të dini më amora, më me Djeks. Ja me Djeks, a të zinë. A në të rikë të më honi? Po të më dhënë t'i pele më me Djeks. A din që atë i ke gjyshja? Ku bërë një pavonë? Jo, kjo është shumë e madhe. Nuk ka e madhe, hek të shto hek e hek të një. Lugën në qaj, Florent. Kjo është shumë e madhe. A të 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 Qëtë poshtë ta? Kesh pare, ju më s'kesh. Më s'esh ti në me kesh dhe që më s'kesh. S'munët. Po, mërë që s'munët. Se t'me frimë s'munët, ja. Ja, me shumë të mongër, këta me pi. Lisi puna... Unë i kësha hongër, kaj. Qëtë shumë? O, që? Unë i kësha hongër. Të ma kam i e në të njëzdoj që po bënë. Jo. Jo, mërë. Remzi e rëda, Remzi. A shë pa mirë shumë po mirë të Djeks. Jo, bobe. Ma letë të këshpasht. A pa, a shumë Djeks da? Qa po bënë? I ka shku keq. A ka bënë da? Ja, ma në shfarë, vështë që qëtë të shfarë. A, ja.
Nejse njerës kashke me këtë vetë, pjesë e dytë, kush e njerë t'i njerë mirë, boba. Qa po thuma? Po ta qaj ka fryma? Boba apo nona e tines, edhe këtu ka u nona e tines, dhe me thonë që si s'kim pos qoha pa edhe në denimin, edhe bravo, t'i nga fitu... Dhe t'i kini fitu. Dhe burat t'i fitu në këto, s'ka mu... Në përshin një tjerë? Mëse që na. Kashke me këtë video farindirë qëmë që këmi shiku, ju dojna shumë, më saroni e bo. Good like, like, subscribe, ha? Po subscribe. Edhe në koment. Çfarë? Se më keni mësuar të mund ta. Faleminderit shumë, shijojmë së shpejti apo kalojmë një tonë.